Të gjitha bizneset që disponojnë struktura akomoduese pranë ose para hapësirës së plazheve, nga sot mund të aplikojnë në portalin qeveritar. Ministri i Turizmit, Kulturës dhe Sportit, Blendi Gunxha, tha se për herë të parë, kjo mundësi ofrohet edhe për strukturat e shërbimit në plazhet përjashtimore. Gunxha u bëri apel bizneseve të aplikojnë në portalin qeveritar, duke zgjedhur shërbimin kërkesë për ushtrimin e veprimtarisë si stacion plazhi. Sipas tij, për çdo stacion plazhi kërkohet vetëm një aplikim dhe përgjigjja merret elektronikisht brenda 30 ditëve. Shërbimi elektronik, kërkesë për ushtrimin e veprimtarisë si stacion plazhi, mundëson subjekteve që disponojnë strukturë akomoduese para dhe në afërsi me hapësirën e plazhit strukturë shërbimi në plazhet përjashtimore, ndërto për plazhin Zvërnec, plazhin e Vjetër, Bashkia Vlorë, plazhet Bosh, Llaman, plazhi Lukov 2, plazhi Maraçi, Bashkia Himar, në stacionet e plazhit të bëjnë kërkesë online për marrjen në përdorim të hapësirës së plazhit për ushtrimin e veprimtarisë si stacion plazhi, në përputhje me vendimin e Këshillit të Ministrave për miratimin e rregullores për kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë së stacionit të plazhit të ndryshuar. Kontrata për dhënien në përdorim të hapësirës së plazhit për ushtrimin e veprimtarisë stacion plazhi bëhet nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit AKB dhe nënshkruhet me afat nga 1 deri në 5 vite, sipas vendimarrjes së Komitetit të Menaxhimit të Sezonit Turistik. Periudha brenda të cilës ushtrohet veprimtaria e stacionit të plazhit është nga 1 maj deri më 15 nëntor të çdo viti dhe kur subjekti ushtron veprimtarin, ofron të gjitha shërbimet dhe përmbushen të gjitha kushtet minimale të përcaktuara në bazë të tipologjisë së plazhit ku do të ushtrohet aktiviteti.